Në 15 vjetorin antarësimit të vëndit tonë në NATO, presidenti Bajram Begaj është prejur se një pridhi është një nga datat më të rëndësishme të historisë sonë kombëtare. Shqipria dhe të vjoj të jetë e pale kundur që së bashku me aleatët të mbroj lirin dhe të kontriboj për një pache në botë, shprejt presidenti i Republikës. Data e një prillit të vitit 2009 jetësoj vizionin euro-atlantik të shqiptarve për të qenë pjesë e aleancës politiko ushtarake më të fuqishme të kohëson. Mirjoz ndaj popullit shqiptar, shëbave dhe aleatëve të cilët mundësuan realizimin e këtij antarësimi. Shqipëria në këto 15 vite në NATO ka sjell më shumë siguri për vendin, rajonin dhe hapësirën euroatlantike. Krenar për efektivët e forcave tona të armatosura, si dhe vajzat e djemt shqiptar në misionet paqëruese dhe operacionet e NATO-s, si Afganistan, Irak, Bosnjë, Kosovë, Bullgari, Letoni dhe Deti i Shqipëria do të vijojë të jetë pa lëkundur që së bashku me aleatët të mbrojë lirinë e të kontribuojë për një botë në paqe. Edhe Ministri Hasani ka përkujtuar 15 vjetorin antërstimit e vënditon në Aleancën Veri Atlantike. 15 vjetë në NATO, një rukëtim, angazhimi, solidaritetit dhe mbrojtje e kolektive, Shqipëria mbetit një kontribuasi për kushtuar i NATO-s, duke qëndruar me krenari kra aleatve të saj për të mbështetur pachen dhe vlerat të përbashkëta. Kryetari e Komisionit Parlamentar të Integrimit Jorida Tabaku shkruan se ndërsa festojmë këtë dit, duhet të reflektojmë bi rrugën dhe fuqin tonë ndërsa festojmë 15 vjetorin antarësimit në NATO, letë reflektojmë bi rrugën dhe fuqin tonë. Kjo arritjes duhet të na vetë kënaqë, por të kërkojmë më shumë, jo thjeshtë antarë, por partner dhe kontribuës në këto kotët turbulta. Ky 15 vjetori antarësimit të Shqipërisë të NATO e gjenë vëndin tonë edhe më prana aleancës veri atlantike me hapin e bazës e rejt taktike në Kuqovë. Ky investimi NATO-s dhe i qeverisë shqiptare do i shërbej siguris dhe pagjes në rajonin e Balkanit përndimorë.